Kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, ishte pas ditën e djeshme në Durrës, ku ka zhvilluar një takim me strukturat e kësaj force politike në qytetin bregdetar, ku janë prezantuar drejtuesi dhe shtabi që do të punojë për fushatën zgjedhore. Kryetarja e LSI-s në Durrës është caktuar Kontiana Kuçi, ndërsa Eno Karapici, kontabilist, është vendosur si nënkryetari kësaj force politike. Po kështu, në detyrën e nënkryetarit do të jetë edhe Bujar Dhima, një nga themeluesit e degës së Lëvizjes Socialiste për Integrim në Durrës. Viz Vata është caktuar sekretari përgjithshëm, i cili do drejtojë pjesën organizative dhe strukturore të fushatës së zgjedhjeve të 25 prillit 2021. Gjatë takimit, Monika Kryemadhi, drejtuese e këtij grupimi politik, nuk i ka fshehur tonet optimiste, duke u shprehur se Lëvizja Socialiste për Integrim do të japë një tjetër dimension qytetit pas zgjedhjeve të 25 prillit 2021. Nuk është thjesht angazhimi juaj, por është krijimi një vizioni dhe një plani konkret për të rikthyer qytetin e Durrësit, qytetarëve të Durrësit, për t'ia kthyer qytetin e Durrësit, banorëve të Durrësit, për ta shkëputur dhe për të ndarë një herë për gjithmonë politikën nga krimi, politikën nga baltosja e të gjithë vizionit dhe imazhit të qytetit Durrësit. Qyteti Durrësit është një qytet që për hirs vërtetë sot ka më shumë rëndësi se qytetit Tiranës, për shkak të pozicionit të tij, për shkak të influencës tij që ka jo vetëm në politikën shqiptare, por për shkak të influencës që ka në ekonominë shqiptare, në krijimin dhe mundësinë e vendeve të reja të punës, i cili sot është uzurpuar, është grabitur nga një grusht njerëzish që jo vetëm ka krijuar një situatë ekonomike dhe ka krijuar një situatë me të vërtetë problematike për vetë banorët e qytetit Durrësit, por kjo situatë tjetërsohet dhe zhvillohet akoma më shumë dhe në çdo qytet të Shqipërisë. Shqipëria është shtëpia e shqiptarëve, Shqipëria është shtëpia e gjithëve, Durrësi është shtëpia e dursakëve, por jo vetëm e dursakëve, dhe e shumë burrave dhe grave të cilët kanë lëvizur nga qytetet e tyre për të jetuar një jetë më të mirë, për të qenë më pranë punës, për të qenë më pranë shkollës për fëmijët e tyre, për të qenë më pranë shëndetit për fëmijët, dhe për të pasur një shëndet më të mirë për fëmijët e tyre, pra kujdesit shëndetësor, ato të cilën çdo ditë dhe më shumë po ju paksohet qytetarëve. Riorganizimi i kësaj force politike në Durrës ndodh rreth një vit e gjysmë pas përjashtimit nga radhët e partisë të deputetit Lefter Koka, i cili nuk e dorëzoi mandatin duke mos ju bindur urdhit të Lëvizjes Socialiste për Integrim.